Koalicioni Shqiptar Bashk 20 thekson programin e vet politik i cili synon bashkërendimin dhe vërimtarin e ndershme politike ndaj elektoratit shqiptar në Maltëzi. Në një intervistë dhënë zërit e Amerikës Barsi e listës, Zoti Fatmir Xheka tha se në këtë kuadër Koalicioni Shqiptar do të përqendrohet në përfaqësimin proporcional të komunitetit shqiptar në nivelin shtetëror dhe në zhvillimin ekonomik e social të tij. Dihet se ne në programin ton kemi të fokusuar në votusin shqiptar, zonat ku jetojnë shqiptarët, në veçanti theksi do të jetë në përfaqësimin ton, do të thotë në nivelet shtetërore, numër do të thotë se sa janë shqiptarët mërzi, aqë të jenë përfaqësuar në institucionet shtetërore, edhe ajo që është më kryesorja është valorizimi dhe zhvillimi ekonomik në zonat ku jetojnë shqiptarët. Është mëkat që zonat ku jetojnë shqiptarët me i potencial pasurie që ka falë Zotit tjenë dhe zonat me të varfëra në Maltëzi. Zoti Xhekave në duke se kërkesat e faktorit shqiptar në Maltëzi do të jenë demokratike dhe në harmoni me proceset e integrimit evropian të Maltëzi. Në fazën e integrimit, edhe mund të në procesin integrimit evropian, të është jemi antare NATO-s dhe duhet edhe ne të ecim dhe atë kërkesat tona të jenë konform procesit të thotë që është paranesh. Si një kërkes të veçan, Zoti Xheka thekson të drejten e votës për diasporën shqiptare nga Malizi, duke marë parasysh se një numër shumë i madh jetojnë jashtë vendlindjes. Do ishte e mirë që të mundësohet të votojnë të gjithë, do të gjithë diasporët që ka në shtetësin dhe mundësin, do të kenë mundësi të votojnë për i vendeve ku jetojnë. A ishte, do ishte ma mirë dhe kjo do tjetë përpjekje jonë. Përpjekja jonë do të jetë që të mundësojmë njerëzve tanë të votojnë nga vendet ku janë, qofshin në Shtetet Bashkuara të Amerikës, qofshin në Gjermani, qofshin në Zvicër, që ratifikojnë dokumentet, do të thotë, të mundësohet të votojnë atje. Koalicioni Shqiptar Bashk 20 përbëhet nga tri forcat politike shqiptare dhe ky bashkim sipas Zotit Xheka premton përfaqësimin e parlament. Faktorizimi i shqiptarëve në Maltëzi sipas Zotit Xheka ndihmon realizimin e të drejtave të shqiptarëve në kohën kur rrugtimi i Maltëzi është një hap më afër antrasimit në Bashkimin Evropian. Për Zënë Amerikës nga Ulqini, Alisale.